kështjellat e Petrelës, Gurit të Bardhë, Stelushit, Modricës dhe fortesën e madhe të Svetigradit në kufirin me osmanët. Tashmë nuk kishte më kthim pas. Si provë e qëllimeve të tij, Skënderbeu u rikthye në krishterim. Kjo nuk ishte thjesht një lëvizje diplomatike. Pas kësaj, vjen një kapitull i errët i kësaj periudhe. Kolonët dhe të konvertuarit në myslimanë u ftuan të zgjidhnin ndërmjet krishterimit dhe vdekjes. Pjesa më e madhe e refuzuan kthimin në të krishterë dhe u masakruan pa mëshirë. Masakra e myslimanëve nga Skënderbeu edhe shqiptarët justifikohet nga historiani i famshëm shqiptar Peshkop Noli me fjalët: Ky nuk ishte një akt i panevojshëm egërsie. Sipas standardeve të kohës, kjo ishte një deklaratë për luftë të shenjtë, e shkruar me gjak. Kjo ishte një luftë nga e cila nuk mund të kishte kthim. Skënderbeu po shkëpuste lidhjet me të kaluarën.